Dhëndri Donald Trump, Jared Kushner, u akuzua me njëherë për korrupsion nga kongresmeni Robert Garcia, një demokrat nga Kalifornia, pas publikimit të lajmeve mbi marrëveshjet për investime në pasuritë e paluajtshme. Kushner, dhëndri ish presidentit Trump, i cili është zyrtar i lartë i shtëpisë së bardhë në administratën Trump dhe punonte në politikat për lindjen e mesme, postoi fotografi të imazheve të dizajnit të hershëm për projektet e tij të reja të zhvillimit në Shqipëri dhe Serbi gjatë së premtes. Projektet e propozuara përfshin ndërtesa luksoze në brigjet e Shqipërisë dhe në Beograd, kryeqytetin e Serbisë, shkruar në revista amerikane Newsweek. Marrëveshjet do të bëhen përmes firmës së investimeve të Kushner, Affinity Partners, të cilën ai e hapi pasi u largua nga shtëpia e bardhë. Firma mori 2 miliard dollar nga Fondi Investimeve Publike të Arabisë Saudite. Megjithatë, kompania e tij tha gazetës se ende nuk ka përcaktuar nëse fondet saudite për projektin do të përdoren. Megjithatë, dhëndri ish presidentit ka marrë kritika për marrëveshjet. Jared Kushner është kthyer në ndërmjetësuesin e marrëveshjeve të mëdha me qeveritë huaja, sipas raporteve të reja. Ne kemi ekspozuar tashmë fondin e tij të investimeve prej 2 miliard dollarësh me sauditët dhe do të përpiqemi fort për të siguruar që kjo çështje të tërheqë vëmendjen që kërkon. Ky është korrupsion i vërtet, shkroi Garcia në X. Ndërkohë Robert Weissman, presidenti i Public Citizen, i cili gjurmonte marrëveshjet e biznesit që i konsideronte në konflikt interesi gjatë presidencës së Trump, i tha New York Times: "Në këtë pikë të ciklit zgjedhor, Jared Kushner duhet të ngrijë çdo plan të riinvestimi. Ky plan i veçantë investimi duket se përfshin më të keqen e çdo tendencë korruptive të administratës Trump dhe familjes Trump", thot ai. Kushner hodhi poshtë çdo sugjerim sa i po merrte një trajtim të veçantë për shkak të lidhjeve të tij qeveritare, duke thënë për Times: "Askush nuk po modhuron marrëveshje." Ai tha se marrëveshjet e tij nuk janë në asnjë mënyrë të lidhura me Trump dhe se ai nuk po planifikonte të kthehej në qeveri nëse Trump fiton presidencën në nëntor.